Gjatë ditës së sotme, në rrjetet dhe media, qarkulloi me shpejtësi një video, në të cilën te ja shfaqej duke shkëmbyer pusje me një djalë. Subscribe channelin Shqipes që të informoni të parët me lajme nga showbizi. Këta të fundit, fillimisht ajo e prezentoi si shokun e saj, për më pas ke puthja i habitit të gjithë dhe i bën djekësit të dyshanin se ata të dy kishin nisur një lidhje. Atë që ke bërë video, aman, qaj ke burë, e ka pyetur një ndjekës të janë. Sigurisht që jo, Geri është një miku i em i vjetër. Kur vjen puna tek lidhja e mirë romantike, shanset janë që kur nuk të lejoj askën të di asgjë, është përgjigjur Teja.